Ja të kemi rikthyer në studio miq të Mëngjesit Kosovë, do flasim për festën e flamurit dhe në përgjithësi për nëntorët e lavdisë kombëtare. Jemi në studio me ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë, shkëlqyesin e tij, Qemal Minxhozi. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në studio. Mirë, ambasador, urime për festën. Urime dhe juve. Faleminderit shumë. Jam shumë i lumtur që filloj këtë ditë sot në televizionin tuaj prestigjioz për të uruar gjithë shqiptarët kudo që janë gëzuar festa 28 nëntorit. Faleminderit. Dhe e përditshme kjo bisedë po bëhet tashmë edhe tradicionale për të biseduar për rëndësinë e 28 nëntorit, ditës së flamurit. Rëndësinë ka historia. Ashtu është. Që është shumë e lavdishme, që mbledh shumë data bashkë në nëntor dhe sidomos që kulmojmë në 28 nëntor. Është një festë e pazëvendësueshme, unike për çdo vate shqiptare kudo që janë. Mund të harrojnë shumë data, por 28 nëntori është në memorien nga fëmijët e shkollës së vegjël deri te pleqt të gjithë brezat dhe kudo që ndodhen. Pardon. Ambasador, në fakt kjo atmosfera e festës, atmosfera 28 nëntorit dihet vrehet gjithandej ku ka shqiptar, apo jo, pavarësisht se në cilin shtet jetojnë, në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Maltezi, në Preshev, në diasporë kudo qoftë. Po ju, me që jeni tash që disa vjet në Kosovë dhe ju kemi pasur vazhdimisht në studio për raste të tilla, sa, si më thon, e shijoni e ndini këtë atmosferë në vendin tonë? Në këtë pjesën e Shqipërisë këtej. E kuptoj. Në këtë anën tjetër të Shqipërisë. Është një atmosferë që sot kulmon, por për festën flitet gjatë gjithë nëntorit. Dhe me sa duket dhe historia e ka quajtur nëntorin muaj i festave. Çdo ngjarje në historinë e Shqipërisë në masën më të madhe ka ndodhur në nëntor. Dhe pikërisht atmosfera, festimet që bëhen dhe para 28 nëntorit në për shkolla, në për institucionet të ndryshme dhe më radh, janë shumë interesante. Është dhe atmosfera vititrit, do thonja, dhe festave të tjera që ndodhen, por 28 nëntori ka një kulm shumë veçantë. Dhe këtë e bën prisi më i madh i shqiptarëve Skënderbeu, në cilin ne këtë nëntor festojmë, këtë vit festojmë gjithashtu dhe 550 vjetorin e ndarjes. Por jo të largimit nga skena e historisë, nga mendja e shqiptarëve. Na e bën këtë festë shumë të këndshme dhe ditëlindja e legjendarit shqiptar Adem Jashari, 28 nëntori, dita e lindjes së tij. Na e bën nëntori i dytë, betejë e parë e Skënderbeut që çliroi kryen me 28 nëntor. Dhe ka kulmuar me Ismail Qemalin në Vlorë me 28 nëntor. Këto nuk janë rastësira, por këto janë disa data që lidhen me atë kry legjendarin, Mirgjek Kastriot Skënderbeun, që për herë parë mas 25 vjetësh vuri veton që Shqipëria duhet i dhe lire pavarur për 25 vjet në kohën e tij. Po flasim për 3 nëntor të lavdishëm të kombit shqiptar, ato të Gjergj Kastriotit, të Ismail Bey Vlorës dhe të Adem Jasharit, meqense e kemi ditëlindjen e kryetrimit ton. Ku i gjen ky nëntor shqiptarët në 2018? Mund t'i gjente në një vend më të mirë. Më mirë mund t'i gjente, por përsëri ne jemi të gëzuar. Sepse kemi që të bëjmë analizat të kaluarës, nuk mund t'ja bëjmë historisë, ne vetëm mund t'a zbardhim aktivitetet, gjërat që janë bërë, bëmat historike të mëdha, me ato që kemi sot. Dhe natyrisht ne dalim pak më mbrapa historisë. Duhet kishim bërë më tepër dhe duhet bëjmë më tepër. Kjo është motoja. Historia e legjendarëve na bën ne që të kujtojmë më me respekt ato, po duke punuar më shumë, duke përpikur më shumë për të ngritur sa më lart emrin shqiptar. Ambasador, në fakt, pa dashur të rikthehemi shumë në histori, sepse e dim që historia ka qenë shumë e padrejtë, shumë herë për shqiptarët, apo jo. Ndonjëherë ndoshta edhe për fajin e vetë shqiptarëve, edhe sot, azam 20 vjet gati pas lirimit në Kosovë, nuk është se kemi një bashkëpunim çfarë do donim të kishim mes Kosovës e Shqipërisë, ato që thjesht ne nuk duam t'i quajmë si të tilla, nuk duam t'i quajmë ndarjet, po ekzistojnë, ato administrativet ekzistojnë. Ç'a duhet të bëhet, ose ç'a po bëhet që thjesht të bën të pavrejtshme këto ndarje mes shqiptarëve? Shpesher dëgjojmë një term shumë interesant, kur do bashkohemi.
Kujtojnë se bashkimi është diçka fizike. Kujtojnë se bashkimi është diçka mekanike. Bashkimi është shumë më i thellë. Bashkimi në radhë parë është që neve të kuptojmë më mirë situatën ku gjendet sot shqiptarët, sidomos në dy anë të kufirit, po marrim në Shqipëri dhe këtë pjesën tjetër të Shqipërisë. Sa kemi bërë dhe sa duhet bëjmë. Nuk duhet hedhim poshtë punën për përpjekjet që janë bërë. Tani, në qoftë se flasim në fushën e artit dhe të kulturës, jemi 100% të realizuar. Në qoftë se flasim në fushën e ndjenjave dashurisë reciproke për të dy anët e kufirit, të popullit, padyshim është edhe kjo është në shkallën maksimale. Por ajo që ne nuk kemi bërë sa duhet është se si mund të bashkëpunohemi më mirë në fushën e bashkimit ekonomik. Ekonomike, po, ana ekonomike vetë. Dhe pikërisht kjo kanë qenë edhe mbledhja që u bë dy qeverive para 2 ditësh në Pej, për të dhënë një impuls më të madh në këtë drejtim. Ka zëra që thonë nuk është bërë asgjë, ka zëra që thonë është bërë pak. Nëse unë them janë bërë gjëra, po duheshin bërë më tepër. Ne kemi sot një shkëmbim midis Vedit në masën rreth 220-230 milion euro. Nga 100 milion që ka qenë vite më parë. Dhe kjo mbledhje përcaktoi disa drejtime shumë të rëndësishme. Unë mund ta quaj mbledhjen më të rëndësishme që është bërë gjatë këtyre 5 viteve, nga fillimi deri tani. E 5 me radhë. Ka më pak marrëveshje, po ka më tepër substancë. Po të marrim për shembull një aspekt, roamingun, telefonin, për të flasur me këto. Është një diçka, domethënë është një hap shumë i rëndësishëm. Jemi penguar si ne, si dhe ju këtu, ose si ne këtu, si dhe ato atje. Jemi penguar, por besoj që për 3-4 muaj ne do flasim ndër vete njësoj si flet si në Pej, ashtu nga Korça. Kjo po që është shumë e mirë. Pastaj edhe nga janari u premtua heqja e asaj kioskës me ato shtëpitë e vogla aty në Morina. Tani do të kemi parasysh diçka që neve tash duhet të unifikojmë, të kemi një polici në kufi dhe të kemi një dogan kufi. Natyrisht pa i zhdukur simbole shtetërore, të cilat janë të imponuara, po që ne mund t'i zvoglojmë, mund t'i bëjmë fare pak të rëndësishme. Dhe çështja është që neve do të fillojmë që brenda 6 muajit parë këto të fillojnë të minimizohen në shkallën maksimale. Do të kemi një dogan përbashkët që do të thotë punojësit doganeve të Kosovës dhe Shqipërisë do të jenë në një zyrë për të përkryer këto operacionet ekonomike së bashku dhe për të parë domosdoshmë harmonizimin e tyre në një të vetme. Nëse bën konsullata, ambasador, pse nuk bën edhe në për të tilla aktivitete të tjera, në dogana, nuk e di, në sfera të tjera. Për shembull, se kemi disa konsullata të përbashkëta tash. Kosova dhe Shqipëria në një objekt ofrojnë shërbime të përbashkëta për qytetarët shqiptar. Shiko, duhet kemi parasysh që janë disa pengesë, nuk është vetëm ai domethënë vendimi politik, si më thënë. Po janë edhe disa operacione të domosdoshme burokratike që duan edhe pak kohë. Nga ana tjetër, unë mendoj që ajo që do të japi shumë impuls sajt është që të kemi një kalim mallrash dhe njerëzit në mënyrë më të zhdërvjellët, më të lirë. Mos mendoj asnjëri që tash do hapet trau dhe njerëzit do kalojnë pa një kontroll, po këto do shkojnë drejt minimizimit. Tani procedura le të themi më të përshpejtuara, më të lehta ashtu. Ju e dini tash, para 3 vjetëve në kufi ka pas radhë shumë të gjata, para 2 vjetëve. Tani janë më të relaksuara. Pastaj edhe kudo që shkon, edhe në vende të tjera, radhë në kufi do kesh, nuk janë dhe shumë kështu, mos kujtojmë. Por ne kemi shumë mundësi që këto defekte ne t'i zbusim, to burokracira t'i minimizojmë, që të ecim përpara. Dhe në këtë drejtim unë mendoj që mbledhja e Pejës ishte një mbledhje pune, përveç asaj që keni parë në televizion ju, një natë përpara, ministrat e 2 qeverive, 2 kryeministrat deri në orët e vona, kanë diskutuar dhe detajet hollësishme se si këto mund të hiqen. Hajde le ta quajmë lidhja e Pejës 2. Krahasuar me atë lidhjen e Pejës 1. Po nuk mund ta them atë shumë këtë plan. Ka qenë histori. Por çështja është që ne tash më tepër duhet t'i kthemi atyre mbledhjeve të punës, pragmatizmit apo jo? Pragmatizmit, tamam, atë që duan dhe qytetarët. Dhe me fokus veçantë ishte ekonomia, siç e thatë. Shumë ekonomia. Dhe unë jam shpresë plot që do kemi lëvizje shumë të rëndësishme. Ambasador, është shumë e rëndësishme ne të njihemi shumë më shumë. Ju e thatë për shembull se po bëhen dallime, nëse ndalemi dhe fokusohemi ta zëmë në të gjitha aspektet.
3 vjet më herët, 5 vjet më herët, qoftë në fushën ekonomike, kulturore, sportive e shumë të tjera. Sot jemi më mirë. Po qytetarët, për shembull, e Shqipërisë, Kosovës, e qyteteve nga dyja vendet, a njihen sot më mirë, a njohin njëri tjetrin më mirë, a e kuptojnë më mirë, a i dinë problemet, sfidat, gëzimet, hallet që i kanë më mirë? Agro, një pyetje shumë interesante. Unë do t'ja vetëm një shembull. Çdo vit ne njihemi më mirë, një me tjetrin. Para 3 vjetësh në qytetin e Sarandës kemi çuar një grup biznesmenësh. Para se të ikin Sarandat aty. Edhe mendova Saranda. Jo, Para edhe për Sarandë do të them diçka tjetër. Po para 3 vjetësh kemi çuar një grup biznesmenësh nga Kosova, nisë me ambasadës tonë, edhe i çuam për të vizituar jugun e Shqipërisë, Sarandën dhe Gjirokastrën. Dhe kur shkuan aty bizneset thanë, ne dimë që Shqipëria është deri në Durrës, deri në Vlorë, po që nga shumë e madhe. Dhe ato e shikojnë në plan e të zhvillimit të një biznesi. Njohja nuk ka qenë aq sa duhet. Edhe ende nuk është aq sa duhet. Ka ende mentalitet, ka ndryshime. Paragjykime ndonjëherë. Edhe nga krajina në krajinë në çdo vend më ndodhin këto gjëra, duhet të jemi kështu. Por kjo ka ndryshuar, kjo po hecën. Ose atë që thatë ju për Sarandat. Ne grumbulluam 40 vajza nga Saranda, i çum Saranda, ato ndjejnë shumë krenar për emrin e tyre. A e dini që ato vazhdojnë takohen prapë njëri me tjetrën e kështu. Edhe kur shkon aty u ndjen dhe më tepër krenar, sepse një pjesë e tyre thotë ma ka vuajë me baba ose nëna, po tash i ndjeshin që kanë bërë një zgjedhje shumë të mirë. Prandaj sa më tepër që ne të vizitojmë njëri tjetrën, aq më mirë do jetë. E njëjta gjë ndodh me grupe që vijnë nga Shqipëria. Po jap një fakt, sot që jemi në festat, në fund festat janë gjitha hotelet në pika turistike malore të Kosovës janë të përnotuara nga të ardhur nga Tirana, Durrësi, Vlora, Korça e tjerë, janë plot 90% janë vizitor nga ana tjetër. E kuptoj, ambasador, po pse ndodh kjo? Ne të Kosovës duam që të shkojmë atje për të festuar 28 nëntorin, sepse si ndihet shumë më thellë. Edhe ata shqiptarët andaj kur vinë sepse ata e kanë shijuar mjaftueshëm atje. Për të shijuar këtë 28 nëntor. Po, problemi është që domethënë dhe ky është bashkimi tashmë edhe fizik apo jo? Shiko, e ka prurë dhe natyra, e ka prurë dhe Zoti, si më thënë. Ne kemi detin, nuk keni malin. Ashtu. Edhe domethënë ne ndjejmë e kemi kështu. Ose për shembull kur flasim, kemi folur para ca kohësh ne për portin e Shëngjinit, ka qenë diçka, pse nuk është dhënë Kosovës. Themi ja ku është porti i Durrësit, është dhe i juaj. Është dhe i joni, e kemi bashkë, është yni. Domthon demarkacion nuk ka midis Shqipërisë e Kosovës, demarkacioni është në detin Adriatik, në kufi me Italinë, aty fillon dhe edhe Kosova, do thojnë në kuptimin e kësaj që mund të mallrat që vinë nga jashtë në drejtim të Kosovës mos kenë daljes fare, por dogana e Kosovës të bëj kontrollin atje dhe pastaj gjitha mallrat të shkojnë pa ndaljes fare në destinacion e dur. Pra ne duhet të gjejmë edhe zgjidhje praktike që japin një sens ekonomik. Ne duhet bëjmë për shembull që produktet e Kosovës të shkojnë sa më tepër në Shqipëri. Po këto produkte shkojnë nëse shkojnë njerëzit. Për shembull kur themi që kanë shkuar 2 milion, 3 milion turistë nga Kosova, domethënë që shkojnë një herë, 2 herë me ditë me të radhë, tregon që ato kërkojnë edhe të kenë ushqimet e tyre, duan të kenë edhe hajvarin, duhet të kenë edhe birrën, duhet të kenë edhe verën e tyre që janë mësuar një pirë dhe detyrimisht dhe treguat e dy përshtatet kërkesave për të bërë importe sa më tepër nga Kosova në të drejtim. Është shumë e rëndësishme. Ose po të marrim diçka tjetër. Para 4 vjetëve, 4 vjet e gjysmë kanë marrë këtu, peshku konsumohej shumë pak në Kosovë. Tash janë hapur disa restorante peshku. Domthon ka filluar të ndryshojë edhe kultura kulinare të me radhë. Në të dy anët është shumë e rëndësishme. Por me që jeni ambasador, për këtë çështjen e pasaportave se u diskutua shumë. Shqiptarët janë duke vuajtur, janë duke u mbajtur në një kurth, le ta themi për sa i përket liberalizimit të vizave. Larg kësaj propagandës patriotike që ne e duam dhe e bëjmë të gjithë, natyrisht e duhet ta bëjmë e ta mbajmë. Mendoni që Shqipëria do duhet ta hidhte një hap të tillë lidhur me pajisjen e shqiptarëve të Kosovës me pasaporta? Disa prej tyre veç e kanë bërë tash. Po ne duhet që gjithë shqiptarët marrin një pasaport. Jam plotësisht dakord. Por quhet Bashkimi Evropian. Kjo është pasaporta më e madhe. Ne duhet qasmi drejt këtij drejtimi, që është shumë e rëndësishme. Edhe ne kemi pasaportën tonë, edhe ju keni tuajin, por e rëndësishme është ne të dy palët ato të kaltër, me ju. Në mënyrë absolute, sepse nuk është një zgjidhje problemi. Domthon një numër shumë i kufizuar, domthon është shumë kështu. Se edhe këtu, për shembull, nga Shqipëria ka probleme, ka pengesa për të marrë një pasaportë Kosovës, ka shumë njerëz që nuk ta marrin.
Gjithsesi, kjo nuk është thelbi çështje, por thelbi është që ne duhet të përparim shumë me reformat. Si andej, si këndej, në mënyrë që të jemi pjesë e familjes europiane, të jemi dhe ne si tjerët. Ndërsa, lidhur me pengesat që i bëhen Kosovës, klasa politike në Shqipëri është shprehur domosdoshmë haptas kundër një ngadalësimi që i bëhet i procesi nga autoritetet caktuara që janë më lart se ne, kanë parasysh Bashkimin Evropian. Kosova ka bërë një sër reformash, ashtu si dhe vendet tjera të rajonit, dhe meritonte që të kishte te pasaport që thoni ju, që të një lëvizje. Po, sa në vërtetë edhe ishte premtuar, apo jo, edhe nga burokratët e EBE-s. Po vetëm kur ishim te njoja, desha them që për shembull ambasador, ne e di që ju kemi shikuar atëherë kur keni mundësi të na shihni në televizor, në programin e Mëngjesit, për shembull, ne çdo emision, pothuajse çdo ditë kemi 1 ose 2 kronika për vendet të bukura të Shqipërisë. Për shembull, sot i kishim 2 të tilla. Kryen Kaninën. Kemi vende që thjesht janë fshatra të bukura që ja vlen të vizitohen, edhe pika të ndryshme turistike që thjesht i japim edhe si rekomandim për shikuesit tanë. Kështu që është një farë kontributi edhe ky apo jo? Patjetër. Njerëz të shohin dhe duan të shkojnë atje mandej. Në funksion të njohjes më të thellë, të njohjes më të mirë, të thyrjes atyre paragjykimeve, stereotipeve që mund të ekzistojnë, sepse e thatë edhe vetë që vetëm lëvizja mund të na bëjë që thjesht të ndihemi edhe më të fortë, edhe shpirtërisht edhe fizikisht. Problemi është edhe këtu që kjo lëvizje i bën njerëzit dhe më afër, i bën edhe për të hequr në një paragjykim të ndërsjellë një me tjetrin. Dhe e kam thënë dhe herë tjera, ne për shembull kemi një sezon të mbushur turistik, që Shqipëria i ka dëfishuar të 2-3 vite edhe me të ardhur të tjerë nga vendet e Evropës perëndimore të radhë, por kur vinë të ri dhe të reja nga Kosova, që marrin pjesë për shembull në ekskursione të tjerë me miq, me shokët e shokët nga Shqipëria, është një diçka shumë interesante që nuk ka absolutisht asnjë problem. Kuptimin që të ketë përsa i përket zënjeve apo tjerë, ka një atmosferë shumë të mirë. Ose tjetër pastaj, në çdo aktivitet që i vjen i reju, meqense u futën te bota televizionit, nuk ka asnjë aktivitet të rëndësishëm në të gjitha kanalet televizive. Po mos jetë prezent Kosova. Dikush thotë vetëm për futbollin, po është arte, është kultura, nuk bëhet spektakël pa njerëz të Kosovës, është kudo. Pa këngëtar artistë. Është kudo. Edhe po të marrin për shembull këto aktivitete sportive që bëhen jashtë, alpinistët e tjerë me radhë. Meqense edhe këtu, alpinistët për shembull më të famshëm të Kosovës kanë pasaportën e Shqipërisë. Po, e di. Që ta kenë më të lehtë lëvizjen apo jo. Edhe dje është dhënë dhe një vajzë 16 vjeçare, dje është dhënë pasaporta që do të ngjitet në Antarktidë. Do jetë e para. Kështu që ambasador, unë do bëhem alpinist dhe do vi ta marr pasaportën. Apo ose alpinist ose çfarë mund të bëhem? Bjeshkatar. Bjeshkatar. Po jo domosdoshmërisht duhet të jetë dikush për të pajisur me pasaportën. Po kemi, më falni minutë, kemi dhe talentet e Kosovës tashti, mund të thojmë çado, Majlinda Kelmendi për shembull me pasaportën e Shqipërisë ka marrë pjesë në aktivitetet kryesore që kanë ardhur. Domthon, po flasim që janë bërë përjashtime për personalitete, jo vetëm politikës, por kryesisht të artit, të sportit, të muzikës, se nuk duhet nxjerr disa emra, por që kanë ecur përpara edhe në arenën ndërkombëtare të drejtimit. Megjithatë kjo nuk është zgjidhje. Zgjidhja është që Kosova të ketë liberalizimin e vizave, edhe urojmë ta ketë sa më shpejt, në mënyrë që mos jetë më një pikë këtu e errët, që nuk është që i takon, sepse ka bërë shumë më tepër se kaq që t'i ndalohet lëvizja. Në ditë të tilla festive, vetëm urohet, apo jo, ambasador? Po. Për nëntor më të mirë dhe për një të ardhme më të ndritur e më të mirë të shqiptarëve. Si janë ndesi këtej kufirit? Edhe unë urimet më të mira, kudo, për çfarë do, që të arri në nëntorët e ardhshëm. Gëzuar festa jone e përbashkët. Që mos harrojmë sonte me fillimin në orën 15:00, mbahet një manifestim, një pritje solene që Ambasada e Shqipërisë organizon për vitshëm tashmë. Do kenë mundësi ato që nuk do jenë atje për arsye sepse vendi është i vogël, do kenë mundësi ta ndiqin. Do të ketë një transmetim të drejtë. Edhe kishte një program shumë të pasur, apo jo, edhe artistik. Me artistë edhe nuk e di, edhe nga Tirana edhe nga Prishtina, s'po quaj edhe këtë andej, me artistë shqiptar. Po, edhe me kuzhinë të Kosovës. Sa mirë. Faleminderit shumë që ishit në studio. Faleminderit ju. Faleminderit urimit ju. Të nderuar televizikues, kemi qenë në studio me Qemal Minxhozi, ambasadori i Shqipërisë në Kosovë. Biseduam për 28 nëntorin, ditën e flamurit kombëtar. Shkëputemi për pak momente publicitet, rikthehemi me të tjera tema.